faktin që u publikuan disa e-mailet ish kreut të krimeve të zotit Nano, pra ish drejtorit policis, kjo hedh dritë që grupi kriminal i katër hakerve iranian nuk mund ta ketë realizuar pa një bashkëpunim nga brenda. Që do të thotë është e pamundur që katër persona nga Irani të dinë kaq specifikisht se kujt personi duhet i hyjë në adresën elektronike për t'i marrë informacion. Pra kjo tregon qartë që kemi të bëjmë me një bashkëpunim të brendshëm për cilën ne duhet jemi të matur dhe sot nuk mundet që duhet jemi të rezervuar dhe nuk mund të themi se kush mund të jenë bashkëpunëtorët, por padyshim që kemi të bëjmë me bashkëpunëtor të brendshëm që mund të jenë brenda policisë së shtetit. Po, patjetër. Dëgjoj, ne jemi ekspert në këtë fushë, jemi juristë dhe shumë e vështirë që të shkojë mendja se kush janë personat apo adresat në të cilat realisht duhet fokusuar një hakerim.